tjetër. Pra, duhet e ishim dorë nga kjo trejtimi, ne në Shqipëria ta, ne me bishta ta papishto se nësirë. Jo, Michelle Obama ishte jo vetëm amerikane, pra ndaj se, jo, doja projekte. Nga ana tjetër, me aqë sa unë kam vëzhguar, kam prietuar, kam jetuar, qoftë në tëra format e eksperiencave, më lejoni të them pa hazitim që vajzat shqiptare, por sidomos vajzat balkanase, janë heroina për mua. E vërtet është. Nana tona, motra tona, bashorte tona, ma besoni, janë heroina. Ky është perceptimi im dhe më besoni nuk e kam të vogël shkallë në njohjes. Edhe në raport me vendet të tjera. Sepse sakrifikojmë shumë. Atëre, këtu doja të ndalojë. Po, po duket sikur i nderojmë shumë me këtë term, heroina, dhe duket sikur e bëmë atë që do të mbaruam dhe vazhdojnë të jenë heroina. Pa pjesën e fuqisë. Jeta vazhdon siç ishte. Jo, pa pjesën e fuqisë. Për ta ndryshuar. Unë doja të thoja diçka. Unë jam heroin fare. Unë do të jetoj mirë dhe të jetoj jetosh e lumtur, sepse shumë gra kanë të durohen vetëm për hir të emrit familje. Shumë gra donin kur të ishin heroina, thjesht duan të jetojnë dhe ato një jetë. Të lutem, ti ndajmë se kur tham heroina, nuk tham skllave. Po mos e katrojmë gjëra. Ja heroina është më. Janë heroina dhe doja të thoja opinionin, doja të thoja mendimin tim sepse për fat mirë apo për fat keq, ne vim do të thoja nga një shoqëri e cila ka trashëguar disa norma konservatore të kuptimit politik. Dhe sigurisht me një fjalë vetë gratë është e vërtetë që vetë gratë janë të predispozuara për të marrë pjesën më të madhe, sepse vjen si traditë, kjo ndodhe në familjet e tjera. Dhe unë them që ndarje që është e së vlerësimin e heroin dhe pastaj abuzimi me heroizmin e bashortes me i fjalë, është janë dy momente të ndryshme. Jeta është një lloj lotarie. Dhe ka patur momente ku në familje bashkëtuese e ime, bashorte e ime, si të doni, ka patur një biznes privat i cili në momente të caktuara ka patur të ardhurë shumë të mëdha. Dhe ka patur si çdo biznes, rënjet e veta dhe pasaj kam patur unë si rezultat i angazhimeve profesionale. Jo, nuk e kam edhe nga tjerë. Dhe si rezultat i angazhimeve profesionale, nuk mund të pretendojmë gjithmonë balancë, sepse se kemi gjithmonë në dorë. Absolutisht asnjëherë nuk u tron ditë. Bëj fjala për kohën edhe impenjimin që dedikon se doja ta theksoja këtë, sepse sot ne jetojmë në një shoqëri shumë të hapur, me profesione të ndryshme, me shanse të ndryshme në aspektin e biznesit, dhe kjo mua nuk ka pse të më vërë në një siklet, fjala vjen se bashorte ime është mjeke, dhe merr një X rok të cilën apo punon. Nuk i hym kurrë, se këtu nuk mund të ketë barazi.